Deputeti i Merje quan kryeministrin Mustafa të nënshtruar. Dënohet sulmi ndaj gazetarëve të Radio Televizionit të Kosovës, programi dytë. Nisë zbatimi i marrëveshjes së bashkëpunimit mes Kosovës e Shqipërisë në shëndetësi. Protesta e djeshme në Prishtinë është përcjellë me reagimin nga ana e liderëve të institucioneve dhe partive politike në Kosovë. Liderët opozitar ftojnë kryeministrin Isa Mustafa që t'i merë me seriozitet kërkesat e parashtruara gjatë protestës. Kryeministri Isa Mustafa ka shkruar në profilin e tij në rrjetin social Facebook se listën serbe dhe ministrin Jablanović nuk e solli ai. Ata i gjeta në mesin ton, i soli veriu i ndar, të i solën votat e qytetarëve serb, i soli dialogu. Disa nga ta që sot po flasin kundër tyre, bënin gara për t'i zëvendësuar vendet e garantuara me ato të rezervuara, ka shkruar kryeministri i Kosovës. Mustafa i kishte një përgjigje edhe për Trepçën, a i ka shkruar se opozita e sotme ishte ajo që donte ta qonte këtë kombinat në likuidim, përderisa qeveria po e shpëtonte Trepçën. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri ka reaguar ndaj deklaratave të kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa për sa i përket ligjit për Trepçën. Ymeri në një shkrim të publikuar në rrjetin social Facebook e quan Mustafën gënjeshtar dhe hipokrit. Këtë ligj në vitin 2011 e ka kundërshtuar vetëm Lëvizja Vetëvendosje. LDK-ja në atë kohë edhe pse në opozit e pati votuar me disa përjashtime të disa deputetëve individual, që atëherë ne patëm thënë se ky ligj e rrezikon Trepçën me likuidim, ka thënë Ymeri. Ai thotë se Isa Mustafa dhe qeveria e tij i nënshtruan kërkesave të Serbisë për Trepçën, duke përmendur tërheqjen e tij të SH-s nga miratimi plotësim ndryshimit të ligjit për ndërmarrjet publike për ta transformuar dhe kështu shpëtuar Trepçën në ndërmarrje publike. Lideri e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, është shprehur i habitur se si qeveria aktuale po vazhdon të relativizoj problemet në kohën kur pakënaqësia qytetarve si pas ti është në kulm. Me këtë rast, Haradinaj i ka bërë thirje qeverisë që sa më parë të reflektoj sa ka ende kohë. Si pas ti, AAK është e gatshme për të vazhduar partneritetin e organizimit të protestës, gjithmonë duke reflektuar karakterin paqësor e gjithë popullor të saj. AAK dënon aktet vandale që ndodhën dje pas protestës paqësore dhe fton qytetarët që të protestojmë bashkë qetësisht e të civilizuar, deri atëherë kur fillon të respektohet interesi i popullit të Kosovës, Alianca do të qëndroj me popullin deri në fund, përfundon reagimi i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka dënuar sulmin ndaj kameramanit dhe gazetarës së radiotelevizionit publik RTK2 që të raporton në gjuhën serbe gjatë protestave të djeshme në Prishtinë. Dhuna e shfrenuar grupore ndaj gazetarëve është akti shëmtuar, qyçar dhe skandaloz, i cili nuk përkon me një shoqëri të lirë dhe demokratike. Sulmet ndaj gazetarëve, të çfarëdo lloji përkatësie etnike qofshin ata, janë të papranueshme, thuhet në reagim. Ndaj këtij sulmi ka reaguar edhe Lëvizja Vetëvendosje si një prej organizatorëve kryesor të protestës. Çfarëdo sulmi që bëhet ndaj gazetarëve, përveç sulmit ndaj integritetit të individit, është sulm ndaj fjalës së lirë, e sekondemi i papranueshëm dhe i dënueshëm, thuhet në reagimin e vetëvendosjes. Edhe menaxhmenti i RTK-s ka reaguar kundër këtij sulmi duke e cilësuar atë të papranueshëm.
Ministri i Shëndetësisë Imet Rahmani, i shoqëruar nga ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemail Mingjozi, vizitoi sot klinikën e kardiokirurgjisë me rastin e operimit të dy pacientëve nga ekipi i kardiokirurgëve të Qendrës Spitalore Universitare të Tiranës dhe stafi të mjekësor të klinikës së kardiokirurgjisë së Qendrës Klinike Universitare të Kosovës në kuadër të marrëveshjes së bashkëpunimit që kanë mes tyre. Rahmani tha se operimi i suksesshëm i dy pacientëve kosovar është një hap i rëndësishëm për fillimin e implementimit të marrëveshjes së bashkëpunimit në mes ÇKUK-s dhe ÇSU-t-s. Ndërkaq ambasadori Mingjozi tha se është shumë e rëndësishme ngritja e kapaciteteve profesionale kardiokirurgjike në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Kuadri specialistik mjekësor po vazhdon të ikë nga Kosova për të kërkuar punë dhe kushte më të mira në vendet të ndryshme të botës. Vetëm për 3 vjet nga Kosova kanë ikur rreth 400 mjek, ka deklaruar kryetari i Federatës Sindikale të Shëndetësisë Blerim Syla. Ne kemi bërë një hulumtim dhe nga Kosova për 3 vjet kanë ikur 400 mjek pa i llogaritur infermierët. Nuk është çështja vetëm të pagat, por nuk kemi sistem të mirë shëndetësor, nuk kemi planifikim të mirë të punësimit, politizimi shëndetësisë e shumë faktor tjerë. Ky fenomen është i pandalshëm, edhe pse njerëzit e kryejnë shkollën dhe duhet ikin, ka shtuar Syla.